الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد الله عز وجل فالندرهم فلتيه فعلا دين كركهم صلوات و سلامت ja dërgoj Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij, fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Sot do të flasim apo do të folim për disa veçori që i ka nata e kadrit, disa fazilete. Disa veçori që i ka kjo natë e bekum, të cilat veçori dhe fazilete nuk i ka asnjë natë tjetër brenda vitit. Do me thonën, brenda 12 mujve është një nat të cilës nat nuk i përgjon asin nat tjetër. Nat e cila është me vleshme se 1000 muj, nat e cila dhe tëtë ka hajrate, bereqete dhe begati të cilët asë që ka mundësime të marrë mendja. E para, Allahu Azza wa Jalla në fillim të kur flet për zbritjen e Kur'anit apo kur flet për Ramazanin apo kur flet për veçoritë e këtij muaji të bekum, thot shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an, muaji i Ramazanit. Pse ka ardhur shahru Ramadan? Demek muaji i Ramazanit po ja nisi me fjalën muaj, po ja nisi me fjalën Ramazan. Demek hapi sy se çka më thon pak më vonë shtaj. Alladhi unzila fihi al-Qur'an, është muaji në të cilën e kum zbrit Kur'anin. E para. Se Allahu Azza wa Jalla këtë muaj të bekum si muaj e ka zgjedhë për të zbrit librin e vet, për të zbrit këtë dunjë. Libër i shenjtë, libër i pastër, libër i cili është dritë, e ka zbrit me një tokë në të cilën tokë ka njerëz, ka e gjine, ka edhe gjunahe, ka edhe gabime, ka edhe qufriate. Ama çka? E ka zbrit për me konë argument për besimtarët edhe argument kundra jo besimtarëve, me konë argument për të mirit, për të devotshmit, me konë në kundra argument për gjunahqarët dhe harambashat, që mos të në dunjo nuk i kimi dit. E besimtare në dunjo të krenot se e ka bo të abi librin Allah të zëgjel, e ka bo të abi, e ka për cilën i është nënshpru, i është nënshtru librit dhe shpallin se Allahu subhanu wa ta'ala. A e vëreni dalimin. E mira, Kur'ani është i mirë dhe argument për të mirit, Kur'ani është shka kundër argument për gjunahqarët apo kundër argument për jo besimtarët. Allahu Azza wa Jall e zgjedhi edhe një natë në të cilën natë e ka bon kader që të filloj e zbritja e Kur'anit. Edhe ka thonën inna enzelnahu fi lejletin mubaraka inna kunna mundhirin, inna kunna mundhirin. Sot ne Kur'anin e kemi zbrit me një nat mubarek nat, me një nat të bekume. Kështë në kjo është në surët të Dukhan. Ky ajet kuranor është në surët të Dukhan, para se më ardhën në surët të Kadr, ku ka thënë se ajo nata mubarek nat është Kadri. Kjo është surët të Dukhan, do me thonën e shti besimtarën me mëndu cëllo është e nat mubarek nat, cëllo është e natë e bekume, cëllo është e natë e veçume. Inna kunna mundhirin, dhe të dhe ne qka me këtë liber dashtë me ma tërhek vërejten dhe vëmendjen besimtarve, njerëzimin për gjithësi. Në pasat shrish besimtarve, po thamë njerëzimin për gjithësi, pa marë parasysh se a janë muslimana nuk janë musliman, a janë musliman të mira apo janë musliman të dopt. Këtë dhe ki Kur'an va tërhek vërejten, këtë dhe ki Kur'an va ban me dje të miren, va ban me dje dhe të keqen.
Inna kunna mundhirin. Ne banëm tonën, va banëm me dije se çka banë, çka nuk banë. E ju shtash, dojni pasojni hakin, dojni pasojni dalaletin. Ajo është e drejtë e juve më matutje. Am Allah zë gjërësat, inna enzennahu fi lejletin mubareke. Ne këtë Kur'an, thot këtë libër e këna zrip me një natë, mubarek natë. Inna kunna mundhirin. Fiha jufraku min, fiha jufraku kullu emrin hakim. Sot në ketë natë, në ketë natë, e cila natë është mubarek natë, jufraku kullu emrin hakim, zbret, çdo kader i cili është prerës, i cili ma nuk ndryshon. Si zbret? Allahu Azza wa Jall, në ketë natë bekume, prej Lauhil Mahfudhit, që është në qellë, që tapi ku është shkruajt, ku është shkruajt kaderi, ku është shkruajt e mira dhe e keqja, ku është shkruajt riski u njerit, e gjeli i njerit, Allahu Azza wa Jall, natën e kadrit, e zbret, caktimet e veta për çdo rob brenda këtë vitit, për 12 muaj. Do me thonën, Allahu Azza wa Jall, çdo 12 muaj, për çdo kanë prej neve, e zbret caktimin, çka? Në tokë. E zbret caktimin e vetë në tokë. Prej Lohil Mahfudhit. Do më thonë, çdo 12 muaj, çdo 12 muaj, kaderi jonë, caktimet e tona, rëzki jonë, e gjeli jonë. Prej Lohil Mahfudhit zbresin në qedhin e kësaj dunjoje. A dini çka do më thonë kjo? Kjo do në thotë se Allahu Azza wa Jall në natën e kadrit në cakton se ne këtë vit kur kina me vdek. Në natën e kadrit në cakton se këtë vit a kina me kalu mirë apo kina me kalu keq. Në natën e kadrit zbret caktimi se këtë vit a kina me fitu shumë, a kina me fitu pak. Në natën e kadrit zbret caktimi Allah të zëgjel se a do të kemi e vlat këtë vit apo nuk do të kemi e vlat. Në zbret caktimi se çfarë ditë kina me vdek, çfarë saate kina me vdek, e si kina me vdek. Për tanë vitin, për 12 muaj të ardhshme, prej kësaj natës së kadrit deri në natën e kadrit tjetër, çdo send në zbret në qedin e tokës prej Lohul Mahfuz. Do me thonën, si kimi në halë kur në zbrej se kaderi on për 12 muaj në qedin e kësaj toke. Si kimi në halën? A imi të gatshëm me thonë o Zotë, na e banë nasip të mirem, apo halën e kimi berbat? Me sa ftyrën e do të mundmi me marë guximin që Allahut subhana wa ta'ala, i cilë është Rahmanun Rahim, mi thonën o Zotë, ma banë nasip të mirem, o Zot, më ruaj nga e keqja dhe sprova. Në ketë natë është ajo ku ka mund caktu, në natën e kadrit. Fiha jufreku kullu emrin hakim. Shërëm, emr hakim ka ardhë, qështje e cila është e vendast. Prejrëse që ma nuk ka mund si kërkush me ndru ma sasaj natë. E lumë për ata të cëtë e kalunë Ramazanin me agjerim. E lumë për ata të cëtë e kalunë Ramazanin me ibadet. E kalunë Ramazanin me namaz të natës. Lumë për ata që e kalunë Ramazanin me teravi. Lumë për ata që e kalunë Ramazanin me sadaka. Lumë për ata që e kalunë Ramazanin me vizitën e farefisit. Lumë për ata që e kalunë Ramazanin me leximin e Kur'anit. Lumë për ata që e kalunë Ramazanin me dhikër. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun duke hangër buk, hiç pa jo ardhmare. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun me harame. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun me gjunahe. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun me gibet, me shtashet theme. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun me fitne. E mjerë për ata që Ramazanin e kalun me shpionëke.
E mirë për ata që Ramazanin e kalun duke i bo gjuna Allahut subhanu wa ta'ala, duke a këthi shpinën i badetit, duke a këthi shpinën Ramazanit, me qëfar ftyre a i ka me ardhën në safin e natës e lejlet të lkader, edhe me thonë edhe unë o Zot, edhe unë o Zot. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, thot për njerin i cili ka qu durd lartë në qirë dhe ban dua, thot u e me thamu haram, u e me shrebu haram, han haram, haram e kohajen, haram e fiton dinarin, vjedhën kantar, vjedhën mizan, vjedhën vak, janë hakin punëtorit, u e me shrebu haram, edhe pijen e kohram, edhe ujin e kohram, që është shumë lirë, ama edhe atë e fiton me haram. A që i po është rështë, a që i pa kujdes shumë është, që edhe hajnë edhe pijen e kohram. Thot edhe i qonë durë në qedhe dhe bandë do Allahun Azzajal. Thot për nga mejë sësa, enna ju së të gjabule, enna ju së të gjabule, si me akëthi gjevapin e doa së ti, kurse fun e kryo është haram. Si me akësi Allahu Azza wa Jalla duan e duagjis që është haram, fun e kryje. Me qëfar ftyre, me qëfar guximi, me qëfar azgandëki, a i që do është fun e kryje haram, ka me dalë para Allahot edhe ka me thonë, o Zot, edhe unë e si këta tjeft. La ilaha illa Allah. Kjo është ajo që muslimoni ta kuptojë se ashtu si e kalon njëtën, ashtu na vjen edhe fundin. Kema të ishune të mutun, wa kema të mutun e të hsherun. Si kini me jetun, ashtu kini me vdek. Jeton me të mirë, ki me vdek me të mirë. Jeton ka embara, ki me ka me tabu Allah, azogjen, nasib natën e kadrit ka embara. Jeton ka e prapa, edhe emaneti kime dhon ka e prapa. Sta ban nasip Allahu Azza wa Jalla me thon la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Ta lidh gjuhën në atë moment kur ti duhet më shumë ti gjuha. Sepse ta njëjtën e ki pas fitne dhe sherr dhe haram dhe gibet. Edhe Allahu sta ban nasip me thon la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Por se edhe ashtu si kime dhone manetin, ashtu edhe kime urinjall pa Allahun subhanu wa ta'ala. Me qonë se jetën edhe 100 natat e kadrit, Allahun si aban nasip ati që nuk e ndryshon halin e vetë. Që nuk e ndryshon halin e vetë. Emrem min indina, inna kunna mursilin. Kjo thot qështje Kur'ani, është zbritur prej neve, është saktim prej neve. Kaderi është saktim prej neve. Inna kunna mursilin. Ne u qumë pengamber juve që ma kalzu të mirën dhe të keqen. Ju kalzu pengamber juve si me prit natën e kadrit. Ju qumë pengamber juve si me jetu Ramazanin. Ju qumë pengamber juve që me vëmsu si mu knaq me ketë ibadet, me ketë adhërim. Inna kunna mursilin. Ne u qumë juve pengamber vëmsu të mirën, vëmsu me dhe të keqen. Ama ju se dashtët. Ato që e dashtën shpëtun, ama ato që se dashtën, e kanë këthi të mirës shpinën. A aj që ja ka këthi të mirës shpinën, të mos e fajsoj askënd për vëtëseve të vetën. Rahmetën mirë robbik, kjo është rahmet për Allahu të zëgjel që më juqu juve pengamber, i cili fletë si ju, i cili jeton si ju, i cili edhe qka edhe martohët si ju, i cili ka fukarallëk si ju, për që t'ju ka që pengamer njerës, që me juve me koni afërt, me koni njëtë, që mos me thonë ajo është me laqe, e ajë mundet me bo, e nësë mujna me bo, për që t'ka që pengamer, që edhe ne me bo, sikur se kam bo ata, inë hu huë se mi unë arim, ta dini mirë, se Allahu qka, dëgjënë shumë mirë, e dinë qdo sentë, e dëgjënë qdo sentë, edhe atë që e folë në zemrën tonë dhe Allahu e din dhe në dëgjon. Edhe qka, alim, i din gjonat hol e hol, fije për fije, mos kujto se kime mshif diqka,
Pre Allahu subhanu wa ta'ala. Fazilete i barë, Allahu azza wa jalla këtë Kur'an, këtë qitab e ka zbrit në natën e kadrit. Në këtë natë të bekum, dhe gjithë kjo është që besimtarve me mabo me dije se kjo natë është shumë e rëndësishme nga se Allahu azza wa jalla në këtë natë e ka bo nasip e ka caktu që më ardhë libri i cilë njerëzit ka mi shputu nga zjarë me i gjenemi. Pra kapu për këtë liber, për cedhe këtë liber, pasoj e këtë liber, që Allahu azza wa jalla me ta bo nasip çdo të mirë. Që Allahu azza wa jalla me ta bo nasip që me të prujt nga çdo e keqe. E dyta, ku Allahu azza wa jalla e ka bo nasip që kjo natë të jetë ma e begashme se 1000 muj. Lejletul Kadri, khairum min elfi shahr. Ma e madhe se 1 muj. Ma e është ma e dobishme se 1 muj. Se 1000 muj. Ma e dobishme se 1000 muj. Kur ta mësh digitranin dhe 1 mishin ta pjesësh për 12. Sa dalin? 83 vjetë, 33 muj. E 30? Hmm? Pa. Si va merë mendja? Sa e tojmë na? Sa punojmë na? Sa arvatemi na? Edhe me një natë, Allahu azza wa jalla ta ka mundsu që ta qëllojsh këtë natë dhe ta kesh halin mirë, ka e drejta. Që ti do më thonën këtë natë ta kalosh në ibadet dhe në adhurim dhe në dua, e Allahu azza wa jalla me ta bo nasip me fitu sevape dhe shpërblime sa me bo ibadet 83 vjet. Ama kjo nuk ndodh prej kunaq. Ama kjo nuk ndodh veç për një sezon. Sezonski musliman. Muslimoni i sezonës. Këtë vitin se shef kërkund natën e kadrit, tërlëkin prej shifonjerit, të spit prej regalit, katë lëkin prej shifonjerit tjetër, edhe dhe verin në gjami që qka me hinë gjenet me një natë. Që me hinë gjenet me një natë, edhe mas kësaj natë, stara pesma vazhdon me të vetën, vazhdon ka e keqja, vazhdon si e ka pas zanatin. E vallahi lejletul kadri khairum min elfi shahr, jam për hajrlit, jam për musliman të cilët me shpirt e me zemër të plast e me zemër të përmallume e presin këtë natë. Allahu na e bëf nasip këtë natë. Allahu na e mundsoft këtë natë. Që neve halin ta kemi si më mirë, gjendje ta kemi si më mirë, që ta lusim krijuesin ton Allahun azza wa jall, që këtë natë të na i falë gjunahet, të na mundsojë që këtë natë ta kalojmë me ibadet dhe adhurim, dhe të na mundsojë që këtë natë ta çollojmë dhe ta jetojmë ashtu si ka hije çdo besimtare. Inshallah do ta vazhdim ligjëratën të nesërmën. Allahu qoftë razi për sabrin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin. Nëse kemë me bos komentin e suretul Kadr. Do thot inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Çat sure kemë me komentu. Kurse sot kanë domosdon disa vlera dhe veçori që i kanë në vetë kjo natë. Sonda është. Ha? Esos.